Ejo, përshëndetje djem, unë jëmë Gjema dhe sot jemi këthuj me një video tjetër në channelin tonë. Qysh e kini po, e kini në lexuar ashta pi titullit, e kini po dhe pi thumbnailës. Sot jemi me një video tjetër Q&A që kena vendos me bodu me thonë një Q&A për fund vit. Para se me janë një video më sarin me bo like, subscribe për mos me asni video 3 ose asni live stream. Edhe sot pra djem, jemi këthuj me një video Q&A, mas një kohet gjatë që s'kena postu kësi video. E kom qitë një Instagram para një do ditë për me bo pytje edhe keni bo do me thonë pytje. Në Instagram jenë diku 6 pytje edhe në YouTube jenë 2. Nuk ka shumë pytje do me thonë djem në këtë Q&A, po sa janë do me thonë që aty me kena mi ju përgjigj. Nësë ju pëlqen kjo video që s'thasht dhe marët, më sarin mi bo që ato shka ju lypa. Ta është na pa shumë kohë, kena me shku me këtë video. Edhe faleminderit për këtë, ju shka keni bo pytje. Edhe shka keni një përgjigj. Në fakt shka keni bo pytje, dhe me thonë shka keni menu për ato pytje. Se shka keni përgjigj, ta shkena mi përgjigj dhe u përziva pak. Edhe ta është përshkona dhe me thonë direkt me pytjen e par. Pytjet keni me pas në qëtu me diku anë, ma shumë që që knej se ka ma shumë apsin. Kështu që qëtu keni me pas pytjet edhe kena mi ju përgjigj ka dalë dale. Kështu që pytja e par vjen pik, blini pik, ho underline edhe ka pyt sa para me ndonë mi shpenzu për petarda. Okej, kjo djali doje stem, do me thone kum familje, kështu që ta është pi përgjigjemi sa para me ndonë mi shpenzu, nuk me ndoj shumë, arsua që këtë vete kom pak ma më fokus me ble do me thone raketa, do me thone sene ma shumë për najer se so për tokë, për tokë kom do me thone që më kanë me edhe vitin e kalumë, kështu që zbesoj shumë maksimumi në ashtë anja 15 euro në raketa ose pak ma shumë mundet me shku dej gati 20 euro as 20 euro zbesoj që shkojnë për raketa që kaq, ma shumë jo djem. Okej, për shkojnë atë me thonë tash me pytjen e dytë që vjen prej bled një pik ho ho do me thonë me dy oja edhe kjo është djem do me thonë djali dhe stem edhe ka pytë. A ki me ndu me lonë YouTube-ën najherë? Mi u kalëzu drejt djemë, une e di që sërë më keni vetë këtë pytje, ju ku më thonë jo, edhe o kone vërtet normalisht. Kote fundit, mujte fundit, shka nuk jim kone aktiv, dhe më thonë, muj me thonë 2023-ën nuk jim kone shumë aktiv, edhe ku me ndu me lonë YouTube-ën. Nëse vetë një për arsye, qëfar arsye ose tek, nuk ka nëj farë arsye kështu specifike, arsye e vetë me është do me thonë që ju këm kalëzu, nuk këm posë shumë kodë, do me thonë mu mirë me YouTube edhe me kësisene, ju më konin zonë në njëtën personale, edhe më ka upë edhe motivimi në ato muj shumë, ju kalëzu drejtë, kështu që po më ka shku menja me lënë YouTube në qëto kodë e fundi, do me thonë qëtë vitë më ka shku menja shumë a shumë se vite tjera, do me thonë për me lënë YouTube-ën. Shkëna me pytjen e radhës, që vjen prej Erion Pik Kastroti që ka vetë qka menon për muaj. Okej, për ty menoj që e djali mirë nashta amo je edhe pak bodal që në me thonë abedin stazojna shumë për të modhe edhe që shto dhe me thonë tjetër nëj sens për dije abedin amo edhe e kisha rej. Okej, shkojna me pytjen tjetër që vjen prej Edisonit është kjo sa kanë diku YouTube-ja apo channel-i jatë videot e tua apo edhe njerës që të kanë shiku në evolimin tënë me mendime ose si përshë shëndetin mendor. I paska i pak fejlit, këto e ko moderator edhe rrënë shumë është aktiv në channel-in tëmë që që është një pishikusve mu i me thonë ma besnik. Po i paska i fejlit me qëtë pytje s'pë dija zëtë që do me thunë qëfar përgjigje mi jo psa ka të ndiku YouTube-ja apo channel jatë videot e tua me njës që t'kanë shiku në evëllimin dëmë në mire dhe se bishonë. Okej, paka shumë pi përgjigje në sësaj pytje edhe pse s'pë di bashkësak do me thunë nëj përgjigje ma taman me jo, ma konkrete amo me t'kallzu drejt brud unë një fjallë e di edhe një një fjallë po e di që të këshilë që mukon youtuber do të mukon shumë kreativ edhe dhe më thonë që të kje veti për evolimin tënë në mendime unë e jom një njëre që kur foli shtema serioze dhe më thonë qarkullojnë menime shumë adin edhe shëndetit mendor nuk menoj që ka nëjfar lidhje me shëndetin mendor arsua që
shëndeti mendor mundet me pas, ama nuk mundet me pas diçka pozitive në atë farë pune, nëse, do më thonë, e merë si pozitive ose e merë si negative, nuk e di që shme ta shpjegu pak ma sakt. Ama normalisht që njerës të mi, do më thonë njerës që ka ndosht une me arrit, ose kure kam po që jem të bo video në, për YouTube, normalisht që ka njerës që nuk më kam përkro për kitë sen, ose kanë thonë që nuk ka sen pja soj, nuk je për ato ose diçka tjetër, ama une apet ku më vazhdu me atë temën edhe, do më thonë, këtë menime që i këm pas ose që po thutë të shëndetit mendor, i këm qita aty edhe, do më thonë, mu i me thonë që YouTube janë një farkohet për mu konë si ka shku pozitivisht në shëndetit tem mendor. Na i përgjigje tjetër së përdi bru që ka me tjep, do më thonë, që ka sa e kuptova pytjen tonë dhe, okej, okay. Shkëna edhe me një pytje tjetër që ka bojë disoni, është a mundesh me nga të regu rutinën tonde apo ushtrimet diçka që bënë kur jetë të lytë basketbol. Okej, okay, për rutinën tem, do me thonë zakonisht, nëse jetë vetë për rutinën e jetës, tem ose rutinën e ditës, do me thonë ditëve të përdishme, nuk konë që kom në e fa rutinën diçka, amo zakonisht, do me thonë gjatë javës, pi tonës, dhe të premëtën që jom në për shkollë, e kom rutinën pi te, do me thonë mësimi, kur ja fillon varë të ashtë 6 orë nësë i kom dhe 1 e 10 jam, mas aty e do me thonë veç vinë shpe, hop buk edhe i kry disa rituale fetare, që një vjetë gati o të ubo që merë nam do me thonë me këto rituale gjdo dit, do me thonë ja kom njësë me praktifku fejnë, ma shumë që e kom praktifku në herave të kaluara, kështë që gati përbohet një vjetë që e bëj për do më thonë çdo ditë. Edhe zakonisht e kom një kohë që mua munona me pushu, me flejt ose do më thonë me nejt në kompjuter ose në telefon, nuk kon ndaj far. Do më thonë rutina jam e do më thonë e zakonshme gjithë njëjtë, po munona me ndru ka pak. Zakonisht mbrëmi jëm në për stërvitje, edhe që po thuti ushtrimet për basketbol, gjdo ushtrim është i rëndësishëm, sa i përket basketbol dhe tash për kalojmë, gjdo ushtrim që ka e bënë është i rëndësishëm, internet sot ki shumë loj video, dhe me thënë që mund është mi bo, mi po në fakt edhe mi bo ato ushtrime, kështu që ushtrime specifike për basketbol nuk ka, dhe me thënë ti mund është me ushtru shutin, mund është me ushtru depërtimin, mund është me ushtru teknikën tonë dhe dëmë thonë, nëse se dini shko teknika, dëmë thonë për ju shka smeni me sport, teknika është dëmë thonë, që shme thonë stila që të thune, dëmë thonë stila të tunë në loj ose dishka, mui me thonë raporti jatë me topin, dëmë thonë, ti veç edhe me topin teknikë, dëmë thonë shka dish ti personalisht, shka bën, ti e din aty, se është edhe për shambull koncepti lojës shka e lujshti, shka ta e trajneri, a i të kuptu. Kështu që, qka që ke përgjigja e më për edhe për që tytje, pyetja në radhë se kem prej Orges Pik Behrami që ka pyet a do me bo video për fund vit edhe sa pare do mi shpenzu. Okej, okay, që kjo pyetje shumë më ka bo dhe më thonë kohët e fundit në për YouTube që më kanë vetë a kem e bo video dhe më thonë për vitri bon video për të i prezentu fishekzjore të këto sene. Këto video djemë kanë shku shumë mirë dhe më thonë të tre vjetë e fundit, mi me thonë qaneli, o të më shku shumë flak në muaj në dhjetor, dhe më thonë në fund vitit, shumë të morë shiko e shmëri, së zakonisht për këtyme videove, kështu që a du me bo video, po du me bo, edhe sa pare do mi shpenzu, e thash pare të në fillim, diku në shta për fishek zjarë, dhe më thonë për raketa, du mi shpenzu ma pak se 20 euro, du me marë pak me shumë raketa, edhe zakon, besoj që marë edhe dishka si, dhe më thonë, bombica, ose kësene petarde që pithuni ju. Që kjo kje dhe më thonë përgjigja. Shkojnë dhe më thonë me pytjen e rodhës që vjen për YouTube-ës, është për një user nuk për dita shumë e paska emrin e nga të asi, më thonë përzim, a je i martum sa vjet i ki dhe a je kërnor për channel në YouTube dhe bënë një video për vitin e ri. Okej, okay. I ka bu tre pytje në një, kështë që a je i martum, nuk jam i martum, sa vjet i ki i kom 17 vjetë me 4 mars 2024 i bëj 18 vjetë. A je krenor për channelin në YouTube? Jom krenor djem, shumë bile edhe ato, dhe më thonë nuk ma ka morë menja, që ko me arrit në dhe më thonë dejtë qëtu, kështë që jom krenor për punën që e këmbo, dhe më thonë gjatë këtyne vjetëve, edhe në këtë channel, po edhe në channel atjerë, dhe më thonë, dhe bëne një video për vitin e ri, po kismet ka me ardhë, dhe më fund këti mujtë besoj, nuk e di barsak me cilën dot,
jam të menu me qitë me datën 30 ose 31 dhjetor atë video, dhe me thonë, ose 30 ose 31 në ditën ku ndronë më të motet, shtu që ta shohum. Edhe po mdo këtë kena një pytjen e fundit, po është kjo prej Skenderaj Kosova ZV2C. Okay. Unë nuk kam instave që ki mundësi me ma këthy për gjigjen, atë ka shkru në youtuber shqiptar ajo. Ok, na youtuber shqiptar nuk po më kujtohet bashkë, do nëse pytni për youtuberat më shqiptar, përvec se nëse unë i këm shkru atyve, ata më kanë këthy përgjigje, se ata vetë nuk për di tash nëse më ka shkru dikush, tash më sti i në hak dikuj, apo kupton, po na youtuber i malë nëse për thuni nuk për moj mendë, më thuni nëse më ka shkru, a mo që këm pos kontakte me na youtuber, dhe më thuni të malë, po, veç me më shkru i pari, nuk po më kujto, dhe më thonë nëse më ka shkru dikush. Me këta youtuberat e ri e dini, dhe më thonë diso shka kem bu video, shka kem po live streama me këdo, me shpendin, me flamurin, nësi i manin men, edhe nëse si kini harru, dhe më thonë, big love për ata, kështu që me Erionin, dhe më thonë, jem gati gjdo dit shina, jo gjdo dit bashkë, po gjdo jo gati shim, dhe më thonë, jen atë njëti qytet, edhe kena, dhe më thonë, shoshni, edhe jashtë, edhe pse nuk vazhdonaj me YouTube, kështu që për ketë youtubera, dhe më thonë, shka kanë marë pjesën channelin të në videot e mija, ose për ketë ata që ma kanë këthy për gjigjën, nëse i ku më shkru, i falim dëroj shumë, edhe për youtuberat, dhe më thonë, ketë youtuberat edhe për të mlaj, edhe youtuberat e mlaj, dhe më thonë, që kanë fomë te për, i falimderoj shumë, dhe më thonë nuk për i përmeni të është se ka disa, mu i me harru na një dhe mos për i me të hatri t'i kujtë, kështë që i falimderoj ketë, po që më kanë shkru ata vetë, nështë ta ka pos, nuk për kujtojt në i kush vetë, kështu, amo që kom pos, kontakt kom pos, dhe më thonë zakonisht me shumë youtubera që më kanë njopë këshila. Që kjo këtë jam, dhe me thonë, video, Q&A, që të kemë pytje, dhe me thonë, nuk ka posë shumë pytje kësaj rrodhe, po nuk ka lidhje që ta shka jenë konë, dhe me thonë, jenë konë mire dhe më kam pëlqy kësi pytje, kështu që ta shveç përfundojna këtë video, nësë ju ka pëlqy, masarin me bo like, subscribe, prek një zinëm për mësë mëngu pas një live, ose asë një video të tre, dhe me thonë, gjatë këtëre ditëve që ka me ardhë, shpresoj, dhe me thonë, video e rrodhës, nështa është video me fishek zjare e fundit për këtë vit, po ndoshta para aty në vjen edhe nëjë video tjetër, nuk e di bërsak nëjë farë reaction, nëse di shka nuk e di, kështë që faleminderit shumë për ketë, për krajën, shka një ty ajop qanelit, që shlash, ka që 2 vjetë, 3 vjetë të fundit qanelin në muaj e ndjetor, po merë shumë jusa, shumë për shkon flok me subscriba, i kemi diku 2185 subscriba më zgabosha 86, jemi ofër 2200, kështë që bëni një ketë subscribe edhe faleminderit ketë, qëkojnë asa ma shvetë 3000 suba edhe shimi kismet në video të arshme. Ju dëngjema shumë edhe big love për juve. Tung tung.